Ish ministri i arsimit, deputeti Myqërem Tafaj, përfundon në gjyq me cilësinë të pandehurit. Lajmi konfirmohet zyrtarisht nga burimet pranë prokurorisë së përgjithshme, sipas të cilave deputeti Tafaj do të gjykohet për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Sipas prokurorisë, ish ministri Tafaj i është komunikuar akuza të cilën nuk e ka pranuar, duke pretenduar për pafajsi, por pavarësisht kundërshtimeve mësohet se prokuroria e përgjithshme ka mbyllur hetimet duke dërguar dosje në gjykatën e lartë, ku pritet të caktohet me anë të shortit me gogla, trupi gjykues që do të gjykojë dosjen. Sipas prokurorisë, deputeti Tafaj ka shpërdoruar detyrën pasi në kundërshtim me ligjin ka certifikuar disa fakultete, por ish Universitetin Vitrina, një ndër universitetet të cilave para një viti ministria u hoqë licencën. Hetuesit thonë se është provuar tashmë që Këshilli i Akreditimit pranë Ministrisë së Arsimit ka kundërshtuar kërkesën e ish Universitetit Vitrina për të hapur 4 fakultete për shkak të mos plotësimit të kritereve dhe përcaktimeve ligjore. Ky kundërshtim i është dërguar Myqërem Tafajt, që mbante detyrën e Ministrit të Arsimit në atë kohë, i cili në kundërshtim me propozimin e Këshillit të Akreditimit dhe në kundërshtim me ligjin, ka firmosur urdhrin për hapjen e 4 fakulteteve të tjera në Universitetin Vitrina. Për këtë veprim, prokurorët thonë se nuk është arritur të provohet nëse ish ministri Tafaj ka përfituar të mira materiale. Prokurorët thonë se është provuar fakti se ish ministri ka firmosur në kundërshtim me ligjin, duke shpërdoruar detyrën për akreditimin e 4 fakulteteve të një subjekti privat që nuk plotësonte kriteret e përcaktuara në ligj. Kallëzimin për këtë veprim të ish ministrit Tafaj e ka bërë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, e drejtuar nga Lindita Nikolla. Nga ana tjetër, prokurorët thonë se kallëzimi tjetër për dhurimin e një prone në Sauk për një subjekt privat është pushuar, pasi vendimi i dhurimit është bërë nga Këshilli i Ministrave me vendim kolegjal. Burimet thonë se deputeti Tafaj nuk do të arrestohet, por do të vazhdojë gjykimin në gjendje të lirë.